Nuk mund të konsiderohen diasporë e Shqipërisë, pasi sipas tij ata janë popull shtet formues në vendin e tyre, ndërsa nga ana tjetër për shqiptarët e Kosovës kanë shtetin e tyre të pavarur, ka thënë vetë kryeministri shqiptar Edi Rama. Zoti Prenga, si shihni të gjithë këto reagime dhe pse kryeministri po vazhdon të reagojë edhe mbas një ditësh protestë, dhe mendoni se tashmë protestat që po zhvillohen në vendin ton kanë prodhuar atë efektin politik që pritej? Elementi i parë në një demokraci është e drejta e fjalës dhe e drejta për të protestuar. Dhe ky është elementi i parë dhe për fat të paktën deri tani qytetaria e protestuesve dhe reagimit të tyre ndaj shumë problematika, por ajo që derdhi gotën e ujit ishte zvërneci dhe reagimi i një roje apo shumë rojeve dhe një kompanie private në prezencën e shtetit që ishte policia, tërhoqën zvarr një qytetar që po protestonte për të drejtën e tij. Se sa fakta është kjo, atëherë le të ngelen strukturat përkatëse që ta gjejnë se kush janë faktet. Ne opinionet kemi të drejtë të japim mbi bazën e zhvillimeve dhe të informacioneve edhe të atyre që shikojmë edhe të informacioneve që marrim si nëpërmjet medias audiovizive ashtu nëpërmjet rrjeteve sociale. Kjo është problemi kryesor dhe për të cilin mendojon se çdo kryeminist i një vendi duhet të shqetësohet. Nuk është momenti që një kryeminist të reagojë në mënyrë të tillë në rrjetet sociale apo qoftë edhe në qeverinë që drejton, qoftë në strukturën politike që përsëri prap ai e drejton, nuk është kjo mënyra e duhur e një kryeministi për të reaguar, mendojon. Këtu, për fat të keq, edhe vetë presidenti si komandanti i përgjithshëm i forcave armatose, kur shikon diçka që lidhet me sigurinë e një vendi, duhet të reagojë, duhet të dalë me qëndrimet e tij, duhet të dalë me deklarata dhe të shpreh atë për të cilin është në atë detyrë, unitetin e vendit dhe përfaqësimin e shtetit. Nuk është kot i quajtur kryetar i shtetit. Gjë të cilën për fat të keq deri tani nuk e ka bërë dhe kjo tregon hapur se cili është vendi, roli dhe se si ai ka vajtur në atë detyrë dhe për të cilën klasa politike nëse do ta quajë nga 91 deri në ditën e sotme nuk i është referuar as pak misionit që për të cilin merr votën. Pra atë të përfaqësimit të qytetarit në të gjitha strukturat, duke filluar nga ai ligjvënësi që është parlamenti e deri tek njësia më e vogël e shërbimeve ndaj qytetarëve, si në pushtet lokal, ashtu edhe në pushtet qendror. Unë shikoj protestën si një shembull i jashtëzakonshëm i demokracisë dhe i funksionimit në kushtet më minimale të mundshme për të drejtat e tyre. Qytetarët kanë atë tagrin dhe detyrimin për të bashkuar nga do që janë. Mua më kujton larg asaj shërbimeve masive të fshehta të huaja, reagimit e ndikimit të tyre në Tiranë, por edhe larg çdo teorie konspiracioni, unë shikoj atë të cilën unë pak ne kam përjetuar vitin 90-91 të protestave dhe të largimeve masive të shqiptarëve 3 nga vendi i tyre, nga vendlindja, unë shikoj si një obligim dhe detyrim dhe shqyr, mund të themi, e jemi me fat që rinia dhe shqiptarët e diasporës e kanë kuptuar tashmë se siç e lanë vendin e tyre në 91-shin, erdhi momenti që në 2026 të rikthehen dhe te demokraci që është në agoni të mund të ndikojnë për ta kthyer ashtu siç i takon. Demokraci e vërtet, konkurrencë reale, meritokraci dhe jo nepotizëm, jo paaftësi, jo arrogancë, jo mos përfillje, jo mos kryrje shërbimesh. Janë të gjitha këto që kanë mbushur e derdhur kupën, të gjitha arsyet më së mjaftueshme që çdo shqiptar duhet të dalë në protestë, duhet të protestojë për të kërkuar shërbimet për të cilat paguan. Të gjithë qytetarët shqiptar është normale brenda shtetit reagojnë dhe paguajnë të gjitha llojet e detyrimeve. Unë nuk duhet të kthehem në retrospektivë, se më është s'na mjafton as koha, që të mendoj të kujtoj se çfarë në 2013, 2014, 2015 kur kryeministi erdhi në pushtet si një shpresë për shqiptarët, por shumë shpejt për fat të keq tonin deri për 2 vite ai e ekzekutoi këtë shpresë. Me veprimet dhe me mënyrën, do thosha, jashtë çdo lloj logjike, jashtë çdo lloj ligji. Si është e mundur që ata bashkërisht pra flas gjithmonë klasa politike dhe protesta atje edhe fryma e protestës është që klasa politike shqiptare nga 92 deri sot nuk ka bërë asgjë tjetër, por kanë marrë, kanë vjedh, kanë keq përdorur votën e qytetarëve
dhe kanë marrë e kanë xhvat në çdo drejtim. Fillimisht kanë marrë pronat se pronën se lanë shkojtë e i pronari me 7.000 pensionishin, pastaj me format e tjera e morën e bën dhe ligjet për t'i mbrojtur pronat atyre. Nuk është kjo. Një lider, një drejtues, një zgjedhur apo i emëruar vjen së pari për të shërbyer, nuk vjen për të shërbyer vetes mbi gjakun dhe djersën e diasporës, mbi gjakun dhe djersën e çdo qytetari që sakrifikon dhe do thosha një pjesë e mirë mbi jeton. Nuk jeton, por mbi jeton, sepse sot po të shohim çmimet, po të shohim kostën e jetesës dhe gjithçka tjetër që lidhet me jetën tonë në Tiranë dhe kudo tjetër, jemi pa krahasimisht në raport të drejt me atë çfarë ne na jepet, çfarë ne na afrohet. Unë jam njëri nga ata pensionistë që e ngrej zërin për pensionistët, por fal punës, eksperiencës, karrierës dhe shumë gjërave të tjera, unë jam nga ata më i privilegjuar në trajtimin financiar. Por përsëri jam i pakënaqur dhe kush mund të jetë ai i kënaqur kur shteti shqiptar në 35 vjet nuk ka arritur 34 vjet nuk ka arritur dot të përcaktoj se nuk do, se strukturat i ka, instrumentet i ka, përcaktoj minimumin jetik. Dhe kjo është ajo për të cilën ata protestues janë duke na rikthyer demokracinë e vërtet, për të cilën fatkeqësisht ka të paktën që nga 2008 që qëndron në agoni për të varrosur me lopatën e fundit që i hodhën dy liderit që sot vazhdojnë të jenë përsëri në krye të partisë si despot për të kthyer gjithçka në funksion dhe shërbim të tyre dhe të enturazhit që i rrethojnë. 2008 kur u ndryshu kushtetuta brenda natës për kodin zgjedhor, për ligjin për zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë dhe për fat të keq sot në këtë pikë jemi shumë larg asaj që rinia kërkonte në vitet 90-91 e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Do janë arsyet më minimalja për të reaguar dhe për të kërkuar ndryshim. Ndryshim rrënjësor që ky vend të ekzistojë si Zoti e ka prunë në këtë glob dhe mos shkojmë pastaj tek shprehja e Konicës që nëse një ditë do të ndodhte të mos shkruajmë atje me atë epitafin e famshëm të tij. Kështu që në këto kushte mendoj që është vendi, momenti dhe unë do doja nga kjo dritare t'i bëja thirrje çdo qytetari shqiptar, çdo politikani të papërlyer në detyrat që ka patur, të heqë dorë nga partitë, t'i bashkohet lëvizjes, t'i bashkohet asaj proteste, se ndryshe nuk do të kemi shpresë. Kjo është një dritare shprese për shqiptarët që jetojnë në Shqipëri dhe për të gjithë shqiptarët kudo që jetojnë në diaspor, ata vërtet kanë shtetin e tyre dhe e di shumë mirë kryeministri, por e di dhe çdo qytetar, e di dhe ata qytetarë që vinë për protestuar. Por syti kanë nga Adheu Am, nga vendi Am. Ne jemi dy shtete, Republika e Kosovës dhe ata shqiptarët e Maqedonisë Veriut kanë të drejtën e tyre për të bërë pjesë e shtetit e formimit e funksionimit të shtetit Maqedoninë e Veriut. Por ne jemi një komb dhe detyrimisht që siç të tjerët kanë bërë, nuk ishte çudi se edhe Gjermania nga 45-a e deri në 88-89 ka qenë ndar. Po atyre nuk u thanë që duhet bashkoheni kur të futen në Bashkimin Evropian. Pse? Se politika e tyre është krejt tjetër, fuqia e tyre është krejt tjetër, roli dhe rëndësia e tyre është krejt tjetër. Ata kanë mundësinë, e shfrytëzojnë, por kur vjen çështja për qëndrime kombëtare, ata janë një, nuk ka opozitë e pozitë. Duke ne ka opozitë e pozitë për fat të keq edhe në qëndrimet themelore të ekzistencës së kombit, të ekzistencës së shtetit. Këtu nuk duhet të ketë, dhe unë përsëri e them me të madhe, të gjithë politikanët e rinj që janë bashkuar në lista, që nuk janë të përlyrë, që nuk i kanë me dosje, e nuk i mbajnë lidh kryetarët e tyre, duhet i bashkohen protestës dhe të heqin dorë, mori fund, mendoj unë, klasa politike me të gjithë ato çfarë i ka shkaktuar këtij vendi dhe jo vetëm për 35 vite. I kemi zgjedhur, i kemi votuar ose jo, por ata i kemi dërguar atje për të na përfaqësuar ne. Nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Dhe detyrimisht për sa kohë nuk e kanë bërë, le të vazhdoj
me gjithë respektin që kam se ka njerëz në të gjithë dyja partitë kryesore, Partia Socialiste, Partia Demokratike, ka njerëz të ndershëm, ka njerëz të përkushtuar, ka njerëz si mund të themi të vërtet njerëz të mrekullueshëm, të specializuar, të aftë, të zot, por në qoftë se vazhdojnë të rrinë në thundrën që unë nuk e kam pa as para 90-s në kohën e Partisë Punës, një censur të tillë, një mungesë zhvillimi të jetës politike dhe të pluralizmit brenda partisë. Aq sa kryeministi, unë nuk e di ku e gjen këtë forcë, del dhe ju thot hapur deputetëve, qeveritarëve, nuk duhet dal asnjëri në media, nuk duhet shkoj asnjëri në protestë, nuk duhet marr asnjëri qendrim. Po atëherë si është e mundur? Ku ndryshon diktatura? Qartë. E vetëm që nuk e bën dot sepse nuk e lën Bashkimi Evropian dhe ndërkombëtarët është që nuk ka rikthyer ligjin e dënimit me vdekje, që ai që flet kundra meje, kundra qeverisë, duhet të varet dhe të pushkatohet të shkojnë në burg. Këtë vetëm nuk e ka rikthyer, nuk e ka rikthyer de facto, de jure, se de facto e ka rikthyer sepse shqiptarët që largohen për një jetë më të mirë dhe lënë vendin e tyre, askush nuk e lë me dëshirë. Dhe kjo është momenti që shqiptarët duhet të kuptojnë një gjë. Kontributi i tyre është në këtë moment shumë i vlefshëm, shumë i rëndësishëm për t'i thënë klasës politike që duhet të rikthehet me këmbë në tokë, duhet të rikthehet tek ata qytetarë të cilëve ju ka kërkuar votë, ja u ka marrë votën, të rikthehet e t'u thotë si i kam kryer shërbimet, si i kam përfaqësuar, dhe në këtë moment nëse nuk i ka përfaqësuar, atëherë minimalja është një kërkesë falje dhe dorëheqjen në mënyrë të parevokueshme nëse ai apo ajo nuk arrin të përfaqësojnë qytetarin i cili duhet jetë i pari dhe i fundit i cili duhet të vendosë. Nëse themi demokraci, është pushtet i popullit. Populli për fat të keq në këto 35 vite ka patur vetëm kërbaqen e atë e ka pranuar pjesa më e madhe me kënaqësi. Tashmë ka ardhur momenti për të reaguar dhe do të jetë shans i humbur nëse, po nuk besoj të do ndodh. Do të jetë shans i humbur i shqiptarëve për të bërë Shqipërinë më demokratike, se nuk po them se nuk jemi në demokraci, por më demokratike dhe për të realizuar atë parullën e famshme të viteve 90, e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. E duam, por duhet të kontribuojmë. Nuk mjafton vetëm të themi fjalë, nuk